Me rastin e ditës botërore të shëndetësisë, sektori i promocionit në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor në Korçë organizoi një fushatë ndërgjegjësuese në pedonalen e qytetit. Aktiviteti kishte për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve mbi rëndësinë e kujdesit për shëndetin dhe parandalimin e sëmundjeve. Gjatë kësaj fushate, qytetarëve ju ofruan shërbime falas, si matja e glicemisë dhe tensionit arterial, duke u dhënë mundësinë të kontrollojnë gjendjen e tyre shëndetësore në mënyrë të shpejtë dhe të thjeshtë. Kjo nismë u prit pozitivisht nga qytetarët, të cilët treguan interes dhe pjesëmarrje aktive, duke theksuar rëndësinë e aktiviteteve të tilla në shërbim të komunitetit. Therë, sidomos të vjetrit për dhe të rinj, duhet të bëjnë check-upin e analiza e të tëra t'i bëjnë që të zbulojnë një sëmundje se për ndryshe, po zuri sëmundja është keq. Në të vërtetë, unë jam e kujdesshme në drejtim të shëndetit. Analizat i kryej periodikisht, mund të them një herë në vit. Edhe check-upin që është si detyrim. Këshilla është që më mirë është të parandalojmë se sa të kurohemi. Unë personalisht kujdesem, bëj analiza një herë në vit, përgjithsisht, kujdesem me ushqimin, me aktivitetin fizik dhe mendoj kjo është këshilla edhe për të tjerët. Kam një këndër. Sa ju ka ardhur në ndihmë? Shumë në ka ardhur ndihmë. Jam shumë në rregull. Në shëndetin, në vonë të jetë. Gjithashtu, specialistët e shëndetit shpërndan materiale informuese dhe ofruan këshilla praktike për një stil jetese të shëndetshëm.